لابد قبل أن يدخل في الصلاة يأتي بشروط الصلاة. Patjetër duhet që para se me fillu namazin ti plotësosh gjitha kushtet e namazit. Al-Islam fala yastati' an yusalli man yasubb ar-rab man yadhbah lis-sanam hatta yatub. Kushti i parë dhe më i rëndësishëm për pranimin e namazit është Islami, që një njeri me kanë musliman, nëse është prej atyre që shon Zotin ose prej kurban për dikon tjetër për Allah, atyre nuk ka pse të falet. Al-aql fala yasih an yusalli al-majnun. Po ashtu kushti për namazin është edhe logjika, për çmë ndonin nuk vlen namazi. At-tamyiz as-saghir idha kan yumayyiz bayna al-ashya' yufarriq bayna al-ashya' naqul lahu qum yaqum wa a'rif annu hadha ma' wa hadha nar hadha mumayyiz fa salatu sahiha. Po ashtu sipoku tjet dëmon se ai dallon gjërat, nëse fëmia fillon ti dallon gjërat, ai mund të falet, për shembull dallon çfarë është e mirë e keqe, çfarë është të ulësh dhe të ngritësh gjëra të ngjashme. An-niyya mahalla al-qalb wa at-talaffuz biha bid'a. Niyeti është vendi i saj është zemra dhe shpreha e saj është risimi. Wa labud min izalati an-najasa an al-badan wa ath-thawb al-makan alladhi yusalli fihi, fala yusalli ala badani najasa aw ala thawbi najasa aw fi makan najis. Po ashtu prej kushte namazit është pastërtia, pastërtia e trupit dhe pastërtia e vendit të cilët cilët falësh, duhet pa tjetër me koni pastë, nuk vlen namazin në vendet e papastë. O labud me rrafë el hadeth el akbar o el asgar, jani la ju salli, o alejh mëthalan, wudhu, bidun wudhu, bidun iqtisal. Naam, idha kan alejh mëthalan iqtisal, bisebab mëthalan ihtilam, au alejh wudhu, bisebab khuruj rih. Naam. Po ashtu prej kushtet namazit është, do thë që të ketë pastërtin fetare, që është abdesti apo gusli, nuk vlen namazin nëse njeri është pa pastërti. O labud min dukhul al waqt, yani la yasih an yusalli qabla al waqt wa yahrum alay ikhraj al salah an waqtiha. Po ashtu prej kushte namazit është që të falet namazin në kohën e vet, mos falet as para kohës as pas kohës, është ndaluar që të falet namazi pas kalimit të kohës. O labud min istiqbal al qibla fi al fariida wa fi al nafila illa al nafila fi al safar يصلي النافلة فقط في السفر حيث توجهت به الدابة أو القطار أو السيارة أو الطائرة. واشتو بري كوشتا اشت دريتيمي ن دريتيم تكيبلس نوك ليوت تفالت نمازي فاز أبو نافيلة ن دريتيم تيتا بس كيبلس بري اشتيم ني راستي اي اشت كورتيم نيريو نوتيم فالت اشتو سيت اكا دريتيمي ن ميتي ترسبورتواس تشوف تاي ترانا بس كابتشو. ولابد من ستر العورة أو أخذ كامل الزينة في الصلاة. Po ashtu kushti namazit është që ti plotësoj të ta mbulon pjesën e turpshme të trupit me një mbulim të plotë. Idha ata bi hadhihi shurut yastati' yusalli. Nëse këto kushte i plotëson, atëherë mund të falet.